Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Një serial shqiptar po vjen në ekran. Dhe duke se epoka e telenovelave turke, latine, indiane po mbaron për të konkuruar fort nga prodhimet shqiptare. Seriali që do na fiksoj të gjithve do të jetë hot. Seriali par nga Ermal Mamaqi me bashkëproducent Dritan Huqen, ma autore Claudia Brahimaj dhe Bjordi Mezini. Për këtë serial duhet të kalojmë stinën e verës dhe nga vjeshta do të mund të ndjekim në ekran. Ermali ka postuar dje posterin e serialit ku shfaqet së bashku me aktorët, protagonist dhe falenderon skenaristen Claudia Brahimaj, së bashku me Bjordi Mezinin dhe mikun e tij, Dritan Huqen. Për një histori që të merr frymën teksa bën të ditur, se së shpejti do të zbuloj edhe në cilin ekran do të shfaqet ky serial. Hotë, seriali është një tjetër sukses që jam i sigur që do e marrin këtë vjesht. Ekipi yjeve këtë radhë është ekstrem dhe shumë hot. Mbas Loftropoja, skenaristja ime e zemrës, Claudia Brahimaj, bashkë me Bjordi Mezinin, ka shkuar një histori që të merë frymën. Këtë radhë bashkë me mikun tim, Dritan Huqi, do të prodhojmë këtë projekt që do t'ju mbajt çdo javë përballë televizionit. Në cilin televizion do të shfaqet, do e themi së shpejti, shkruan Ermali.